Okej, që kemi këtu në gjitës, patate, mollë, banane. Fillojmë tek. Ti bën një larje direkt bananeve. Mirë, na prezantoj njërë se qëfar. Ja, një sekundë, prandaj. Do t'i gatuajma, do t'i... Atere, kemi... Përdorim për... Se çdo gjë ka dhe atë radhën e vetë. Qosë në fillë dhe flasë për para dhe bëj veprimin mbrapa është bananet, është që të ruajmë bananet që të jenë të freskëta. Për të arritur këtë rezultat, i marri lajmë. Direkt, vendosë këtu. Nikit të lutem shumë, më lagë, ka shpjes letra, ashtu të drejtë. Sëpse duar ta. Si që kemi, për të ruajtu këtë pjesën këtu, e lëmë të lagësht, thajmë vetëm pjesët e lëkurës këtu, dhe shumë shumë mirë, falem deri. E këtë pjesën këtu, e kemi të tilë dhe e vendosëm në frigoriferë. Përsa du i qëndroj, të paktën, për dy javë ju i keni si të freskëta. Ok, i vendosim këtu. Me këtë vapë që është në fakt, nëse i lëmë këtu në salon, do të nëzihen me njëherë, edhe do të prishen. Ok, kur qëndrojmë pak dhe marrin atë ngjyrën kafe, janë më antioksiduse dhe i shijojmë, por që të mos i lëmë të prishen, zgjedhim këtë mënyrë, pra i njomim tek pishta tjetër. Mirëmbajtja e domates, Nikit, a më gjen këtë pjesë këtu? A më e merë atë, ose e merë këtë, atë, kështu flasim neve. Tek domatet, heqim pjesën e bishtit. Pra të paktën, unë do të bëj të katra domatet, do t'i bëj të tila. Po e gjete me këtë ngjitës, jep edhe pak një thika, një gëshër. Po me pa tjetër. Do thonjë kjo punë, po thonjë s'kemi. E, ne jemi dhe pa thonjë. Urdëro. Po edhe thikën që më... Po si që jemi këtu? E lëmë derë sa të domatja në gjelotejpin. Duam të mirë mbajmë patatet? Mosë nga prishen? A, bravo. Që do bëjmë me këto? Nga që të voqë klarë tu. Do e ngjisim? Atëherë, që mos të flasim më. Që do bëshme? Që mos të flasim më, urdëro. Ja, ti e mban aty, heqë të pjesën që nuk më duhet, markë të pjesën që më duhet, dhe, përbëse më njëtë këtë tjetëra këtu shifë. Pra, një ngjitës transparent ose dhe me ngjyrë. Një gjelotejp, edhe pjesën tjetër këtu, sepse nëse ne kemi më të rash, është akoma, ja. Dhe këto që ndrojmë të freskëta. Po, jo në frigoriferë, mund t'i lëmë edhe jashtë ti. Që zakonisht i skuri u ikën shia në frigoriferë. Pra, janë disa të rruke që juve vërtet do t'ju ndihmojnë. Të tila, ka plot. Doja unë të hapja dhe pas t'juze, a, bo, bo, e shikoni. Edhe në gjithës transparent. Edhe transparent, po si, sepse në këtu në emisionin i mësuar që të jemi shumë transparent. Dhe kur bëjmë gabime, themi, op, e bëmë këtë, por juve mund të vini dhe një andër në këtë gjë. Andra është ne... Pra, i vendosim pak andra. Japim atë një version të dytë. Japim një version të dytë. Ngjitësin e fëmijëve në shkollë, gjithmonë do mbetet pak, me pak kosto, i ruajmë domatet të freskëta që të mos në aprishen. Pra, largojmë edhe pjesën tjetër. I lëmë këtej se si servirje i kemi. Bëjmë salatën e drejtës pak më vonë. Që unë kam në dhe qese në konadi, sepse unë kam thënë që të jem shumë e sigur të unë i dua gjërat në konadi, ti marë. Edhe... Zgjedhja e shumicës. I vendos në dy qese. Marë cilësine dhe qmimin. I vendos në dy qese. Se? Êshtë akoma dhe më mirë. Për patatet? Vendos patatet. Që patatet, mos kemi ato sythat që na dalin dhe kemi shumë problem, sepse tani me vapën, vendosim dy kokra mollë, edhe më të vogla. Pra mollët indihmojnë që patatet mos... Qelin, sysat. Po, të jetojnë sa më gjatë. Po. Ja, dhe kjo këtu... Edhe patatet janë dhe me kile, ose me rjeta në familje tona. Nuk marim një kile, marim shumë që ti kemi për vetimet. Po, që këshu, ne i vendosim të tila, pra, dy kokra mollë tek patatet dhe jemi shumë të duhur. Gjelotep, apo ngjitës të bardhë, të tejdukshëm, tek pjesa... Të domatet. E domates, dhe në fund fare bananet, qepët e njoma, preshin shumë mirë,
I lagim, mbasi kemi larë atë larjen e mirë me sot, pa tjetër dhe pa tjetër, bëjmë një tharje shumë të mirë, dhe në fund fare, letrën e lagur tek familja. Kush është familja saj?